duhet të rrisë në gjendje normale. Në një vend normal, a mbani ju përgjegjësi për destabilitet, për destabilizimin e normalitetit? Fevzi thash, vendimi ynë është marrë në kushtet e mbijetesës dhe nuk flas thjesht për mbijetesë politike. Ne u detyruam të bëjmë zgjedhje. E kam thënë dhe herë tjetër, ose turim kokën, të kthehemi në skllever, nënshtrohemi dhe të lejmë që ky njeri që ka marrë sot gjithçka në dorë, kontrollon gjithçka dhe e ushtron pushtetin me arrogancën më të madhe, duke dhunuar gjithkën, ose pranojmë dhunën dhe arrogancën e këtij. Paloga, çfarë pritet, çfarë pritet më tutje? Ne kemi zgjedhur të reagojmë. Si do reagoni më tutje? Në çdo hap. Në 16 mars që keni thirrur protestë kombëtare. Jetë protestërisht paqësore apo do ketë tensione? Ju komentuat pak aty deklaratë në Bashës. Po. Thashi për herë të parë Basha unë për policinë. Po. Unë nuk mendoj që ishte deklaratë e bër nga momenti i tensionit ku ishte. Çfarë do të thotë kjo? Sot, po. Sot policia me veprimin që bëri tregoi se është kthyer në shërbëtore të verbër. Ne në rastet e tjera vetë Basha i ka bërë thirrje policisë, madje i ka bërë thirrje edhe protestuesve, ju ka thënë policët janë vlezëritan, shumë prej tyre. Çfarë kanë policët e rreshtit të parë, të rreshtit të dytë që qëndrojnë atje që përplasen? Ata kanë detyrë të mbrojnë institucionin se ndryshe ikin nga puna apo dënohen. Kjo është ilja e atyre që i drejtojnë. Sepse thash, nuk mund veprojë sot ashtu me një fërkim minimal që ndodhi aty për shkak se në rreshtin e parë sot ishin njerëzit e Unazës së Re, që ju e dinin çfarë situatë janë, presin për ditë ti nxjerrin rrugë, ju prishin shtëpitë. Ata ishin që i vunë zjarrin dhe gomës. Dhe pati një fërkim me policinë, as nuk u qa reshti i policëve dhe nuk pati as një akt më shumë se sa një fërkim normal. Mbrapa ishin forca speciale që janë të përgatitura për raste tilla, që turma mos arrit çaj dhe ordonin e dytë, po. Më te se sa duhet. Po. Ka u bë? U olgazi. Nuk e dinë se ka dikush. U olgazi, po. Sepse mendojnë që duke hedhur gazin, turma shpërndahet edhe kjo është fitorja. Po dhe kjo është një gjetje që kanë gjetur paloga që mos i lejojnë të arrini. Ai ish generali që sot është kthyer në një ushtar, në një ushtar që do të mbajë përgjegjësi nesër absolutisht, ai edhe kushdo tjetër, ta di mirë se sot a i dënoj dhe policinë me këto që bëri. Le, Paloka, a i minu, se ka, kam dyri, ki, Nano, kishe diçka për Palokën? Po. Unë kam një pyetje, sepse po, theksohet... Edhe mi evi pak rritëm, theksohet reagimi i shpërpjesimuar i policisë edhe dhunë dhe, edhe gazi edhe ndoshtë theksohet me drejtëm, se nuk e kam qarë dinamik në tesis. Po, do të pyse Palokën në 20 janar 2011, ku policia reagoj shumë fort, jo dhe me gaz lotë cilës, po dhe me arme dhe vrau njerës, sa që të mi keni mbajtur atërë? E para, kjo nuk është e vërtet. Cila? Muç, sepse nuk ka reaguar policia, ka reaguar garda. Oke, okay, garda. E jo, për nuk është njësoj, pra. Nuk jo, është njësoj. E kam fjallin të dhune shtetit. Unë pikërish për atë për flasë. 21 janar dhe dija unë që këtë të thonit ju. Ju, ata me gaz, ju i keni vrar, po, nuk është e njëjta gjë. Absolutisht nuk është e njëjta gjë. Dhe 21 janari është analizuar... Nuk e keni vrar, keni për andër ne. A, ka mundësi më pyetet të të përgjigjem të shi? Qofse do të përgjigjem, qofse s'do, s'përgjigjem. Në 21 janar, ju e dini shumë mirë që ndolli, dhe pamjet janë i kam parë gjithë shqiptarët, sa po ka filluar protesta, banditët që ishin marë me atë qëllim nga Rama, u vërsulën me hunjë kundër policisë. Policia e keni parë ka qënë gjithë kohën në mdhunë në hunjëve dhe të gurëve, e mbledhur me i cepë, ke policë plagosur që kanë shkuar në spital, edhe shefat e tyre janë gjakosur sot e kësaj dite i shifni, dhe deri në momentin që hyri turma, shpërtheu portën e kryeministrisë, tentoi të futet edhe me makinë brenda, dhe mbasi njerëzit, garda, siç është vërtetuar, ka gjuajtur najër.